Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Këto janë efektet negative të përdorimit të kufjeve. Komplikimet dhe humbja e dëgjimit. Kur jeni duke përdorur kufje, zëri shkon direkt në veshin tuaj, vëllimi i ti kalon 90 decibel, e që mund të të dërgojë një komplikim e madje dhe humbje graduale të dëgjimit. Nëse vëllimi kalon 100 decibel dhe për 15 minuta dëgjoni muzikë, kjo mund të dërgojë direkt në humbjen e dëgjimit. Atëherë, nëse jeni duke përdorur kufje, jo më çdo kusht duhet të dëgjoni muzikë me volum të lartë. Infeksionet e veshit. Kufja juaj personale i ndanive të tjerët. Kjo lehtë mund të shkaktojë infeksione të veshit. Para se t'i ndani ato me të tjerët, sigurohuni që së pari t'i sterilizoni ose mos t'i huazoni fare. Bllokimi i kanalit të ajrimit të veshit. Sot të gjithë kompanitë që merren me prodhimin e kufjeve, sigurohuni që ju të dëgjoni muzikë me cilësi të mirë të zërit nga ato, por në nuk jeni të vetëdijshëm që kjo mund të jetë e dëmshme. Duke i vendosur kufjet, kalimi i ajrit bllokohet dhe toni i lartë i muzikës kalon pas një pengesë në veshin tonë. Bllokimi i ajrit shumë lehtë të dërgon në infeksione dhe toni i lartë i zërit në komplikimet e dëgjimit. Nëse keni tringëllima në vesh, kjo mase mund tjetë edhe efekti kufjeve. Veshët e mpirë. Studimet e fundit kanë treguar se dëgjimi gjatë i muzikës me kufje rezulton në veshën tonë një mpirje e cila me një kohë kanë probleme me marjen e zërit pasi të largohet. Kufjet e pastaj kthehen në normalitet. Kjo mund të dërgoj komplikime dhe humbjen totale të dëgjimit. Dhimbja e veshit. Njerëzit që përdorin shumë kufje janë të prirur të ankohen për gumëzhime në vesh dhe dhimbje të mprehtë në pjesën e caktuar të veshit. Efektet e këqija në tru. Valet elektromagnetike që prodhohen nga kufjet mund të jenë rreziqe serioze për trurin tuaj, dhe pse nuk ka dëshime të forta shëndetësore për këtë gjë. Disa studime kanë treguar se njerëzit që përdorin shumë kufje janë më të prirur të kenë probleme të trurit. Aksidentet. Aksidentet që ndodhin çdo ditë në mesin ton, shpeshherë janë të lidhura me përdorimin e kufjeve derisa jeni duke lëvizur në komunikacion, e që në shumë raste përfundon me fatalitet. Andaj duhet të jeni shumë të kujdesshëm. Pas gjithë këtyre efekteve të dëmshme që sjellin kufjet, besoj se secili duhet të jetë më i kujdesshëm ndaj përdorimit të tyre, ose të dëgjojë muzikë me volum më të vogël të zërit. Këto janë disa këshillime për përdorimin e kufjeve. Shmangni përqendrimin e kufjeve të vogla që direkt shkojnë në veshin tuaj. Shmangni ndarjen e kufjeve mes të tjerët ose sterilizojni ato pas çdo huazimi. Nëse kufjet tuaja janë me gomë apo sfungjer, sigurohuni që ndroni gomat apo sfungjerët së paku një herë në muaj. Mos përdorni kufje kur jeni duke lëvizur në rrugë. Mos dëgjoni muzikë me volum të lartë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informoni dhe miqtë e tu.